babin. Se? Čusko kurđu. Čusko kurđu? A, pse ne ti kješ, heć kurđu sko. Heć kurđu sko. Je nošo mer, pa ne še. E, nor, neće ne pesat mi here kurđu, če? Hajde. Če tremu i dit. Peću butu lavija, pa modrita skena. Gjuvenc, jo, që kjo, čeku, që gjuvenc, që ty. 2.400 mjera porët gashme mi ka dhom. Se ja ku më shqit. Pasha që dil, nuk ja ku më dhom. 400 mjera ti ka njop? 400 mjera mi ka dhom 4 atori. Po. E se ja ku më dhom. Pse? Vetëm i ku më posë këshin lokum për rrath. Vlazin lokum për rrath. Së ku më desh një ashti kërkujna aty. Se e që s'mi ka kujt. Po së ku më desh vlaznive. Kër këshive që i ku më posë 5-6 shpesh 7-2 se më qëtu tërnue. Së këmë tesh, mja qukë, këshis, mja qukë. Nuk e në drita të në regullë, që së sen është. Po vetë i ka nolë në trafa. Me qëllimi ka nolë. Me qëllimi ka nolë. Si të sarotë së to, ta këta shkujnë i nolë në drita. Nuk është e para herë. Po në ti nolë ka dojnë. Më li më li kënë këshu një dita, këma morë një reflektore, mja grodë, mja qitë së të më dyre, mja mes drita, mja qinonë, kur më stilë shujnë. Kujna mja maru, ti ka dhëtë të muë. Sko i zmanu. Qatë shpija qenë që atje. Po. Kam bosë zjedje. Po. Që 24 e ata, që një ka 24 ata këqyri mi maru shpijat e milion qashtu. Po. Unë se përsham maru e. Qërë e sa shpijat? Fotjen. Unë veç me kunën më vjetë, kësha morë bagen një kësha hikre. Vrrrr, këti kësha rëzu. Se? Senor i kësha rëzu mëre, senor, pëse qeveria me investue, me maru shpija, ku nuk duen mordë. Pëse me investue? Për çka? Mua, rafshive, 18 mjera unë i kumë shti pore në shpitemi, i kumë shti pore të mija, i kumë shti që kam posë ma kry, s'ma kam kry, 18 mjera i kumë shti pore. Shpitemi, qëtë që i mord me banun të. Njeve në ajlan gjys. Qësa o ku është kjo? Kërë në rezim që 8 vjetë, dhe më dhënë që e kanë rezim që 5 edhe vetë, që e këshira. Dhe më dhënë kërë kam bu projektin, u bu projekt shumë i keshë, dhe inë edhe krejtë ka, ajo ka sharun tuk. Edhe o bloku kanalizimi. Edhe të ardhë, dhe më dhënë, kjo është një problem ma të mdojën në kitë lojë, përveç problem tjera, ndryqimi, siguri e shumë se në tjera. Soko siguri, të e di që është njoni pej lojëve që shpesher ka poste në zonë. Gjdo me men ndryshon situata, dhe mirë po nërë për nërë mirë. Aty pak ma poshtë është ujë sielësi, aty që 20 vjetë, ma shumë aty rjedhë ujë si lumë. Aty edhe ajo pjesë ati na që është. Në nënë, janë disa prishe që jënë bo, e kur si ka evitua, si ka realizu. Edhe kjo dhe më dojë, jemi janë ku shumë e shumë mërë, bifo s'ka pasë kush rezultati. Edhe dhe më dojë, këto e në dy probleme ma mëdoja se unë e jam... Kanalizimi edhe ndryshimi e në dy probleme mëdoja? Jo, kanalizimi, ujë sielësi edhe ndryshimi. Mirë po, që kjo është pronë na jemë, na jena në pronë të jemë, krejtë të bandera, këto shtylla jenë pronë të jemë, në tokë të jemë, na kuqës këna rypë kompenzim, më dhonë qysh në atë kohë kërë bërë projekti. Këni rypë që ato që e takonë së gjëto është një rëndë? Këna rypë, kërë farë kompenzimi, kompenzimi u këndë më dhonë mund ndërtu që të shpia, po edhe këto shpia si ndërtu, jenë me gjysa gjithë që thojë një fjallë, edhe ma ndejna u ka duf vetë me investu, une dikoni këmë dhonë përmi se 15 mjerë me voqat shpi edhe me imë randë në shpi. Po. Më dhonë, epse qeveria në atë kohë dhe më dhonë e ka pasë si obligim. Cine vetë përfull? Për 2016? Po, për 2016, para 10 vjetë dhe më dhonë, para 8 vjetë, para 8 vjetë. Edhe dhe më dhonë ma ndejna u ka duf vetë me nërmarë masë konkrete, edhe une përshamu kom pagu qira dikon ma te përse 25.000 euro. Për 17 vjetë që më konë, dëmë thonë, më qira. Në pronë tonë? Po, jo, në këtu s'këm pagu qira. Mirë po, këtu nuk në lejo, ishë më këthuj. Po. Për shkak se s'ka pa siguri. Edhe për ata, dëmë thonë, ne kemi qenë edhe këj shoku, këj këjshia. Në vend tjetër? Na jina konë pjesën jugore. Kemi pagu për misën 25 mjërë qira, kushte shumë trona. Bile më sëpërame, kemi banu në kullën e Tupelës, dëmë thonë, e cila është qëtarë si monument historik. Edhe do më thonë, këtojnë dy probleme matë mloja, përveç edhe tjerave, do më thonë, kanalizimi, ujësielësi, ndryqimi. Do më thonë, këtojnë disa prejseneve. Sa pritet më këthy shqiptarët masë të ashtë organismë ndërtu shpia? Po, i shala fillojnë më këthy edhe pse do më thonë një numër i madhe t'yne jenë përjasht në botën përëndimore. Edhe do më thonë, kjo është do më thonë një prej defekte për fatë keqë që do më thonë këta njës jënë për jashtë dhe jënë bërë shvjetë që për një atje zbrastë, përshë shvjetë. Dhe i shola këthejnë. Sa për perspektivë më këthejë që të qëtë? Po, ka perspektivë në që se do më thonë njësit ka mund netë shnosh edhe bindje, edhe atër me sigurjetë dhe suksis ka me mungu.